Në urën e re të bunës, prej kohësh evidentohen problematika të ndryshme si shkak i amortizimit në disa pjesë. Agim Gruda, inxhinier i dalë në pension, prej vitesh ka lubuar për mirëmbajtjen e kësaj vepre dhe tregon se ajo nuk është në nivelet e duhura për të shërbyer qytetarëve të Shkodrës, por edhe më gjërë. Ura e bunës, si thatë, edhe ka rreth 9 vjet që është ndërtu, plus minus e vogël. Më vjen keq se ashtu ka ta ndisin këtë gjë. Ura e bunës është nërtum nërtë atilë që me kënë elvishme, pra elvizja që më nëhet një moment matë vonëshëm, me kënë në rrugën e qarkullimit të anijeve të vogla dikun 200-500 tonë që. Dhalë, a mund në indikati, ja, sepse kjo platforma elvishme u të bunë, nuk elvizma, për arsysi se kam bindjen që edhe në fides nuk dhe t'jen ba provë, pa esë ma tepër që elektromotori që aja ka, aqë ma të fuqi për kace që ka, nuk funksiona, ingranajt e saj janë nërysh, me një fjalë, pra nuk ja shërbu, që ai nesër më vonë fund lirëshëm dhe platforma lëvise me vepru lirëshëm, pra ura bunës me kënë e hapshën kur dhe. Ndërko ish ingjenjeri Gruda bën përgjegjës pushtetin lokal dhe qëndror për mirëmbajtjen e urës së re të bunës, dërsa tregon se ndriqimi, kurse si nuk duhet të mungoj në këtë zonë. Po ka si rëndësishme është në ndriqimi. Ndriqimi i urës është tashma inexistent. Ura tash në ta momente që më flasë, është në tërtë plot, kur dhe ju adini që nga ura që fidhën ersimi, në më thanë nga ora gësë ore 7 e gjysë, e shifën edhe vetë që është një ersin e plot. Që kjo tashma mund qëhet rrugë nërkomtare, ura bunës, Morisian, tashma për Shkodrën dhe për Shqimnin, është rrugë nërkomtare, sepse këtu intensiteti i lëvizjes automjeteve është shumë herë më i madh se ai që është në anën tjetër të aksit Koplik Hani Hoti. Ura e re e bunës është ndërtuar pothuajse një dekadë më parë dhe ndërtimi i saj ka kushtuar deri në 10 milion dollar, tregon ish inxhinieri Agim Gruda. Si një investim me rëndësi për vetë vlerën që kjo vepër arti ka, institucionet përgjegjëse nuk duhet ta lënë këtë urë të amortizohet, ndërkohë që merren me çështje të tjera politike, shprehet në fund ish inxhinieri.